Ka mbërritur në portin e Vlorës mëngjesin e kësaj të premte e anija me dy generator që do të prodhojë energji elektrike. Mjeti lundrues u ankorua në terminalin Vlora 1 ku bëri të mundur shkarkimin e generatorve të marrë me qira nga qeveria, të cilët do të plotësojnë një pjesë të nevojave energjetike në vend. Mbërritja e anijës u prit me protesta. Një grup ambientalistësh dhe qytetarësh u mblodhën pranë terminalit të portit. Ata kundështuan vendosjen e generatorëve në Bregdet me argumentin se shkakton ndotje ekologjike, por jo vetëm. Është bërë kontratë e keshit me gjenerusit e energjisë për 24 muaj, por me një klauzol të çuditshme që 4 muajt e fundit mund të ndërpritet. Për 4 muajt e fundit janë 12 milion euro, por subjekti detyrohet të kthejë vetëm 25%. Që do të thotë, do të marri 9 milion euro pas një pun të kryer. Pjesa më e madhe e qytetit është me hoteleri dhe me ambiente shërbimi për turistët. Në këtë moment, me afrimin e gjithë kësaj ndotje ambientale, i bie që ne të marrim një goditje ekonomike direkte. Jemi shumë të angazhuar për të reaguar për një diçka që po ndodh sot, por që mund të ketë konsekuenca shumë të rrezikshme për 30 vjet të ardhme, ndoshta edhe më tepër. Për gjirin e Vlorës, për gjithë qytetin e Vlorës. Dy platformat e generatorëve të ardhur nga Bangladeshi pritet që të përmbushin 15% të kërkesës të vendit për energji. Marrëveshja për ardhin e tyre u nënshkrua me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me një afat 2-vjeçar. Ndërkohë, opozita ka akuzuar qeverinë se kostoja do të jetë mbi 700 milion euro, ndërsa dëmi në mjedis do të jetë i parikuperueshëm.